Hetimi që çoi në arrest shtëpie ish-zv.ministren Rovena Voda nuk ishte nisur për të, po për një grup trafikantësh në vitin 2019. Një prej përgjimeve për llogaritë të këtij hetimi ngriti dyshime për përfshirjen e zyrtare së lartë në ndikim të palishëm për një punësim në administratë. Pas veçimit të hetimit, SPAK krijoi dyshime të besueshme se Voda kishte marrë një shumë prej gati 2000 euro nga Florida Beu dhe Majlinda Hasani, aktualisht në arrest shtëpie për punësimin e së parës si specialiste në ministri. Sipas burimeve pranë SPAK, Beu dhe Hasani janë përgjuar teksa diskutojnë për t'i dhënë një shumë prej 1000 euro ish-zv.ministres, por nuk ka një bisedë ku ish-zyrtarja lartë të ketë kërkuar ndonjë përfitim. Mbajtja në vëzhgim ka provuar se Voda merr një zarf prej tyre, ku nuk duket brendia e tij. Referuar dosjes hetimore, në përgjimet e mëvonshme, Beu dhe Hasani shprehin shqetësim se shuma e dhënë ka qenë e vogël dhe për këtë në një takim tjetër, dyshohet se i kanë dhënë një aparat telefonik celular ish-zv.ministres. Në një episod të tretë, sipas burimeve pranë SPAK, ish-zyrtarja ka marrë një ark me peshk në portin e Durrësit, që dyshohet të jetë dhënë me porosi nga një prej dy të dyshuarave të tjera. Nga ana tjetër ka rezultuar se Florida Beu ka aplikuar në disa vende në ministri, por nuk ka kaluar as fazën e parë të konkurimit dhe nuk ka fituar vend pune. Tre të dyshuarat pritet të dalin të njëjtën para gjykatës për vlerësimin e masës së sigurisë dhe në mungesë ndaj tyre.